Qendra kulturore e fëmijëve në Durrës është një institucion i rëndësishëm edukimi për fëmijët e qytetit. Në këtë qendër kanë marrë rrugët artistike të suksesshme me dhjetra e dhjetra fëmijë të talentuar, të cilët kanë bërë emër në fusha të ndryshme të jetës. Si në arte, ashtu edhe në disiplinat shkencore, fëmijët kanë zënë vendin deri në konkurset kombëtare e ndërkombëtare. Por pavarësisht këtyre arritjeve dhe kujdesit të treguar për këtë qendër, përsëri ndjehet mungesa e vëmendjes së duhur për mirëmbajtjen e disa sektorëve të saj. Janë disa mjedise dhe 8 klasa të qendrës kulturore të fëmijëve, të cilët kanë pësuar dëme nga mungesa e fondeve të duhura, fonde për të cilat kjo qendër është ende në pritje. Para një muaj ne kemi bërë një kërkesë urgjente bashkisë Durrësit për ndërhyrje po kaq urgjente në ambientet e brëndshme dhe të jashtme të qendrës kulturore për shkak të amortizimit të saj të iskajshëm. Ka ardhur një grup specialistësh i bashkisë në ndrejtimin e një inxhiniereje, i cili ka bërë dhe një preventiv, me sa di unë, dhe deri në këto momente nuk kam asnjë sinjal se si do të operohet më tej. Por nga takimet që un kam pasur pothuajse të vazhdueshme me zyrën e bashkisë, më kam premtuar që do të ndërhyjet shumë shpejt për të realizuar një projekt të rehabilitimit të sallës kinemas, të ambienteve të tjera mësimore, të cilat janë tetë amortizuara dhe në këto momente që ne flasim ato janë jashtë funksionit si klasa mësimore dhe si ambiente në përdorim të brëndshëm të qendrës kulturore të fëmijëve. Qendra kulturore e fëmijëve Durrësit është shquar për pjesëmarrje të ndërsjellta në veprimtari ndërkombëtare, duke pritur edhe qindra fëmijë nga vende të Ballkanit e më gjerë. Kjo i bën të domosdoshme riparimet pasi kjo qendër shërben edhe si ur lidhëse e Durrësit dhe gjithë vendit me fëmijët e tjerë në botë.